Deshi që patjetër duhet të fitohet, edhe është një gabim i jonë normalisht. Kishim dominim pjesën e parë dhe kishim edhe shumë raste normalisht që nuk e shfrytëzuam. Për hir të vërtetës edhe në pjesën e dytë deri nga minuta 60-70 krijuam raste dhe kishim mundësi ta fitonim ndeshjen në fund edhe shumë lehtë mund edhe të pranonim gol dhe të humbim ndeshjen. Është normalisht luhet një ndeshje pas dy ditëve, pas kësaj ndeshje kundër Vardarit. Edhe pjesa edhe freskia fizike nuk është më e mira në fund ndeshjes, por megjithatë ne krijuam shumë të duhur se një nga ato raste që patëm të shfrytëzojmë dhe pastaj, domethënë, ndeshja do merrte një histori tjetër. Tash ajo që është u mbyll të dielën, starton faza e tretë, sprinti final të themi, i kënaqur, më sa ke mësuar se si presim ndeshje, disa ndeshje të rëndësishme që i presim shtëpi, megjithëse çdo takim ka është historinë vetë dhe kërkon vlerësim maksimal. Nuk kam pa, domethënë, tabelën se me kë luajmë, s'ka shumë rëndësi për mua, jo sinqerisht. Për mua rëndësi ka, domethënë, pikat e humbura sot, ishte një është një dështim joni sot këtu. Dhe ne në qofse duham të jemi vendin e parë dhe dalim kampion, këto ndeshje duhet të fitojmë. Për shkak se luajmë një fush në relativisht të mirë edhe me një kundërshtari cili luan futbol të hapur, mundësi i krijon, por kur nuk shënon nga 60 situatat pastra, pastaj edhe mund të vijë dënimi në futbol si gjithmonë. Do luftojmë deri në fund, do nisim këtë fazën e tretë dhe shpresoj që të jemi më të suksesshëm se deri tani.